Pacha me ju o vëllezër dhe motra. Sot Krishti na thotë në Ungjillin, mos ju shkojnë ndërmend se erdha për ta shlyer ligjin ose profetët. Jo, se erdha të shlyej, por të përkryej. Të gjitha shkrimet e shenjta flasin për Jezusin, beslidhjen e re, beslidhjen e vjetër. Në beslidhjen e vjetër kemi premtimin që ai kishte me ardhur. Edhe çdo fjalë shkon në vend në ngjarjen e Jezu Krishtit, në mishërimin e tij, në faktin që ai ka festuar në mishin e vet pashket e tij, që ai ka shkuar deri në vdekjen e kryq, edhe që u ngjall. Të gjitha shkrimet e shenjta na flasin për të. Edhe ligji është si një pedagog që na çon deri te Krishti. Fjala e Zotit na tregon që ne kemi nevojë për Jezusin. Edhe urdhërimet që Zoti na ka dhënë, ligjet e jetës, fjalët e jetës, na tregojnë për çfarë jena kem bërë, për çfarë dëshiron zemra jon, kush të vërteta. Na tregon shenjtërinë për të cilën jena thirrur, por na tregon edhe që ne nuk kemi asnjë forcë me mu realizu. Nuk kemi asnjë forcë për me realizu veten tonë. Por fjala e Zotit edhe ligji na tregon që Krishti e ka përmbushur në veten e vet krejt ligjin, domethënë dashurinë, edhe ai vet me shpirtin e tij ka mundësi me na dhanë neve falas ligjin e plotësuar në mishin e tij, që të plotësohet edhe në ne, që çfarë ka ndodhur në kryen e kishës të ndodhe në krejt trupin e tij. Atëherë të gjitha shkrimet e shenjta përmblidhen në urdhrin e dashurisë ndaj Zotit edhe ndaj të afërmit. Edhe Krishti e tregon këtë gjë në një urdhër të vetëm, në urdhrin e ri. Duani njëri tjetrin sikurse unë ju desha ju. Edhe askush ka mundësi me dash Zotin në vendin e parë e me dash tjetrin me të vërtet ashtu siç është, nëse nuk eksperimenton kjo fjalë. Duani njëri tjetrin sikurse unë ju desha ju. Edhe si na ka dash Krishtin në këtë mënyrë. Falas